Tashmë fëmijët e njësisë 4 në Tiranë kanë një shkollë tërësisht të re. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj përuroi këtë të martë shkollën Ardian Klosi, që mban emrin e publicistit dhe përkthyesit të njohur. Në fjalën e tij Veliaj tha se zona e Bregut të Lumit po transformohet në një nga lagjet më të mira të kryeqytetit. Për herë të parë ne kemi të njëjtën cilësi në zonën që me konotacion negativ më përpara quhej si Bregu i Lumit, sot Bregu i Lumit është një nga lagjet më moderne të Tiranës dhe tani që kemi dhe infrastrukturë të mirë, po dhe mësuesit më të mirë, unë besoj që dhe komuniteti e ka të qartë që nuk ka asnjë arsye se ne të shkojmë në shkolla me dy turne, tek Bajram Curi, tek Misto Mame, tek Skënder Çaçi, nuk ka asnjë arsye pse të shkojmë turni dytë, ku kemi një shkollë fantastike që ka kapacitet për të ndëtur lirshëm edhe 600 zonës në kushtet që kemi ofruar në këtë komunitet. Ndaj i bëj thirrje edhe atyre që po i çojnë fëmijët turni dytë të shkolla të tjera. Fare mirë, mund t'i transferojnë tek shkolla e re Ardian Klosi si një mënyrë fantastike për të pasur një shërbim cilësor, për të pasur klasa dinjitose, po dhe mësues dinjitos. E pranishme në inaugurimin e shkollës, ambasadori e Bashkimit Evropian Romana Vllautin u kërkojnë nxënësve që ta mirëmbajnë mjedisin ku do të arsimohen. Jam e sigurt që çdo cent që është sjell këtu është investuar ashtu siç duhet. Ne bëjmë shumë gjëra si BE, por unë mendoj se ky lloj investimi është ai më afër zemrës tonë dhe që të investojmë tek fëmijët tanë është gjëja më e mirë që mund të bëjë Bashkimi Evropian në Shqipëri, sepse ka diçka që askush nuk do të mund t'ua marr kurrë dhe kjo është njohuria që merrni në shkollë. Dia, unë vërtet uroj dhe shpresoj që ju t'i përdorni këto ambiente sa më mirë që t'jetë e mundur, që të mësoni për njëri tjetrin, të bëni miq, të mësoni se ç'është bota dhe të mësoni se ç'është Bashkimi Evropian. Kryetari i bashkisë tha se në shkollën e re nxënësit do të kenë mundësi që përveç lëndës anglishtes të studiojnë edhe gjermanisht. Investimi në vlerën 3.6 milionë euro të akorduara nga Bashkimi Evropian përfshi undërtimin e kopshtit, shkollës dhe rrugës.